Partia e institucioni avokatit Kodit ka dy mandate shumë fuqishme në bazën e ligjit dhe kushtetutës, është mbrojtja e të drejtave të njeriu, të përshirë e drejtave të fëmijëve, dhe nëna tjetër është promovimi që Biles Papët në mes institucion na thot që jenë të paratë svilesh. Është një organizim simbolik i njësis për drejtat e bimë kuatë të avokatit të popullit, që tjeshtë kemi dash bëjmë një promovim për njëftu fëmijë në gjuhën e tyre, sa më të afër, sa më miqësore për të drejtat që kanë. Edhe është një organizim simbolik kësaj dite për përkujtu normal peshën dhe nësin që kanë arena ndërkombëtare si cilë ndërkombëtare drejtë e këmë vëllë. Gjithashtu ka që është shqetsuar se më kërë këmë konvertuar problemi i rogeve, që është në një shkallë enorme, në bazë në besime që ne s'pa të kemi. Ne vit në kalumë për publikimin e indeksit të drejtë e fëmive që e bërë pajtime së lapë ndërkombëtare, në atje dole që njëna për problemet në është përkatsisht drogë. Në tjetër, si fenomen, gjithkun anë e botës, si dukuri, është e paraqitën mirë, për shtetet tjera s'pakën kanë kryu programe preventive ose mekanizme cilët ndrojnë, si do mos tri, i për tani edhe kjo duke thjetë larkë perspektive zbire s'pakën për të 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 të